Në volejboll, para të rinjtes Skënderbeut kanë zënë vendin e dytë në kampionatin kombëtar të volejbollit, një rezultat ky mjaft pozitiv që vjen për të dytin vit radhazi. Sipas trajnerit Roland Bello, kjo arritje është një shpresë për të ardhmen për të rikthyer volejbollin korçar, atje ku i takon këtij sporti. Në përfundim të kampionatit të rinjve, ekipi u renditën vetë dytë mbas dy fazave kampionat dhe fazës play-off, arriti në gjysmëfinale të eliminojë ekipin e Tiranës, një ekip me lojtarë të mirë, dhe në final është mundur nga ekipi Farkës, ku ka rivalizuar dhe njësisht dhe në finale, dhe gjithë gjatë që e të rinjve përfajsohet, luan dhe me ekipin e të rriturve. Ky rezultat ishtu në akoma më shumë më djemë për një përfajsim dinjitos në ekipin e të rriturve, ku ekipi ka dhe lojtarë cilësor brënda saj. Pas këtij rezultati të mirë të arritur në kampionat, pjesa më e madhe e këtyre volejbolistëve janë gati për të luajtur edhe me ekipin e parë edicionin e ardhshëm.